Me dikët një orë para 2-3 vjetës kam përshtypjen, ka qenë po diskutonim dhe po i thaj që duhet hiki sepse duhet marrë vajzën nga shkolla, më falë, domthonë që duhet të nxitoj. A, tha pse ti e merr, po i thash unë e marr, edhe i thash po tregonim domthonë se si përgatitemi gjëra të ndryshme pranë në familje. A, tha jo, tha unë jam rahat, tha. Këto punë ta i bën gruaja, tha, dhe vjera. Kam zgjedh të jem burr. Kam zgjedhur të jem burr. Përgjigja ime ishte, unë kam zgjedhur të jem baba. Nuk, sot, që nga jo ditë, nuk përshëndetemi më, nuk i pëlqeu, kam përshtypjen, por ajo që është rëndësishme është që duhet të kuptojmë që ne jemi në radhë parë jemi prindër. Dhe gjëja më e vyer që mundi sjellim kësaj bote, dhe dhurata më e madhe që Zoti ne na bën, dhe pastaj ne ja bëjmë shoqërisë, janë fëmijët tanë. Dhe në qoftë se nuk e shohim këtë gjë kështu, atëherë shoqëria nuk mund të eci përpara dhe nuk mund të funksionojë. Dhe që këtë dhuratë, secili dhuratat i mban në mënyrë shumë të çmuar apo jo. Dhe kur dhurata më e madhe është aty, duhet të mbash në mënyrë shumë të çmuar, pra duhet të sillesh si prind dhe jo si burr. Dhe shpresoj që sa më shpejt shqiptarët në përgjithësi, por të gjithë ta kuptojnë këtë gjë, aq më mirë do jetë bota nesër.